Specialistët e sektorit të policisë rrugore në vim të veprimeve hetimore për zbardhjen e rrethanave të aksidentit me pasoj vdekje të ndodhur disa ditë më parë, kanë identifikuar dhe ndaluar autorin e dyshuar. Nga hetimet rezulton se shtetasi me inicialet FK, 34 vjeç, banues në Shijak, duke drejtuar automjetin, ka aksidentuar me pastoj vdekje shtetasin me inicialet JM, banues në Sukth, Këmbësor, dhe më pas është larguar nga vendi i aksidentit dhe ka fshehur mjetin në Shijak. Automjeti është gjetur dhe është bllokuar nga shërbimet e policisë, ndërkohë që hetimet i mbritën prokurorisë pranë jurisdikcionit të përgjithshëm Durrës për hetimet të mëtejshme.